dhe vetë një shpresë që ka e djata është partia demokratike, e cila nuk është në formën që duhet ishte. Tanine në dojtë një partia demokratike e fort që të kërëjë bashkimin. Antartë të të komisionit, Ma të ndërruar të le të report të vë, mirë se vini në Frontline interview si gjithë martë në orën 18.30 minuta në transmitim të drejt për drejt për, për të diskutuar dhe për të intervistuar personajet që kanë edhe rolin dhe aktivitetin më kryesor të, të javës. Sot do të flasim për atë që farë nga i prezentoj dhe introja për një bashkim të partiz demokratike, Zoti Basha uh, ka mledur e vetës disa eksponent të rëndësishëm të dikurshëm në faktë jetës aktive politike, nësa do tjetë një rikëthim aktiv, sot kam kënajsin të kem studio, në pjesën e partë të Frontline, në zotë në Spartan Gjela, avokat, falim derit, mirë se vjenë në Frontline. Kënaj si Mir... të kemë në studio, si se ishte përëmtimi fundit nga Skype i në studio. Falim derit. Mirë mbrama, e, ju thashtë në Skype, këtë do të vijë atje. Ashtë kënaj si. Edhe ashtë kënaj si, më tepër që sot mund të flasim për rikëtimin politik të Spartak Gjelës. Pse vendosët, uh, Zotin Gjela, pas ka shumë vitesh që sigurisht për profilin tuaj edhe të, të pjesës juridike dhe ligjore që të gjithë marim opinionet nga ju, E keni lënë pak pas pjesën politike me vite, Pse vendosët të bëni këtë levizit e të këthe e një tani në skenën aktive politike? Po sepse <coughs> e djatha nuk po mërë i vesh që marrë dhe një kishtë me Washingtonin, sepse liderin e vjetër Washingtonin se pranon të, dhe, dhe nuk e pranon. <coughs> Atere, përderi sa këta ndalë dhe formuan një, dhe një partit demokratike e është që i takon tjetë ajo klasikja, po? së është partija parë kjo. Mm -hmm. Unë shkova, atë kam qenë. Në dhe atë e kam qenë. Që mund në spektrin e, e partijës demokratike po, të Lidjore. Lidjore. Pa, ajo është e në thëdyshit. Mm -hmm. pa, shkova këtë japë kontributin tim për të djatën. Shofim të anitë se si do precipitojnë këto njarje. Cila do tjetë oferta politike që do të ofrojë Spartak Njela? Dhe referojmë këtu edhe faktit që zxedjet e arshme janë në prag dhe ju besoj do tjeni pjesë e një kandidimit mundëshëm për qënë edhe pjesë e parlament. Një këtim ju a i në parlament, apo jo? Po, i ka marë për Sipër, mm -hmm. të pak të nga bisedat e atjeshme, që mm -hmm. bashkë të bëjmë se të flasesh, flasesh për një bashkim do të kesh një struktur juridike bashkimi, nuk është bashkim me gentleman agreement, fjallë, gentleman, sh, ja, mm -hmm. do struktur. Edhe kemi vendosu i këtë bëhet struktura dhe unë të një mojë, të dali dhe programi i bashkimit. Mm -hmm. Qërë dhe të përmbaj struktura? Më nga zbuloni pak më shumë? Struktura është si do, si do operoj këj formacion. Mm -hmm. Do të ketë një kërësi, dhe, dhe të ketë një leadership. Po, po men... që ju keni pranuar së do basha, si të tjetë. Mirë, a i është kërëtari partizë demokratike, po, po atje ishën 10 parti, ti i mm -hmm. Ishën partia të tëra. Edhe kjo i me parti është, ti e di, ligjë dhe drejtësi. Po. Të gjitha bashkë, <coughs> me iniciativën e bashkës dhe bashkë ka 10 deputet. Fakti që ka 10 deputet është 10 hapa për para, nuk të skotatë. Ok. Dhe kërët jam e. Pas gjithë shka do shikohet nga raporti hynë me opinionin publik. Mm -hmm. Dhe më thënë me elektoratin. Kjo do vijë step by step. Qka atë pas hapi. E qartë. A shkuat ju të Lulzim basha, apo Lulzim basha pati një ofertë për ju? Ja, glullëzim si basha, për i ofertë në dhe unë e pranova. Mm -hmm dhe ku konsiston oferta. A ju ka premtuar zoti Basha pas bisedimeve që ju keni pasur përveç uh, takimit që ne kemi parë dhe që ka qenë publik edhe një emër në listat e, e partijës demokratike, një vënd të sigur në lista për që në, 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 në zgjede të ashme, sepse koalicionet janë shumë gjështira, zotin Gjela, në do të lasin pak edhe për procesin e reformës gjedore, nëse nëse mund të ketë në një gjasë, janë shumë të vogla për të pasur në ndryshim të sistemi dhe riktim të koalicioneve politika ka një regull, zonjë është. Në mm -hmm. mirë të të themë zonjë, se tani je bërë e vjetër e me media. Ka një regull politika? Kësa e ke përkraja në opinion e publikë? Mm -hmm. A i është kërësori? A i është matësi. <laughs> A i është matësi? Mm -hmm. Sa e ke përkraja në opinion e publikë? Si pas kësaj do bëndarjet, se nuk vemi për të humë, por vemi për të fituar. Mm -hmm nuk shkojmë, nuk do shkojmë në zjedhje për të humbur. Kemi do shkojmë në zjedhje për të fituar. Jeni optimist? Po, optimist. Tëpse? sepse gjithë situata në partinë demokratike ka dy vite e mos më shumë që është totalisht e përqarë. Ka një loj bashkimit të Zotit Bardi me grupimin e rithemelimit, por gjithës e si duke pasur dhe një parti demokratike zyrtare, pak të ndërisa ko ka mbetur nga deklarimi gjyqit për vullën, që do të diskutojmë, se sa do ndikojnë fakt edhe në leadershipin e bashës dhe vazhdimësin tuaj si koalicion, duke që ka, ka shumë hendeke dhe ka votat të cilat janë të refraktuara. Dhe ju e një optimist që politika, me këto bashkim të partive të vogla do të, do të fitoni në 2025? Politika është verb. Fjall. <coughs> është fjallim. Mm -hmm. Kur të fillojmë të flasin, të shikojmë kush është më për para. Dhe të sepëris të është verb politika, përse nuk është me thënë do me thënë. Si është? E di politika me thënë do me thënë, e me vizës duarda? është fjallim. është verb dhe është program është struktura. është edhe aksion, përsta, se sa aksion i vjen në teren, për para zgjedhjeve, se sa i... Vjen një minut. Sa fton elektoratin, sa e angazhonat, sa përshirë. A i verbi, pra, a i është, a i është, a është fjalla. Sa është, sa i ke kapacitetin e elekuensës. A i është fjalla. Ti, na ti pa elekuensën e? Jo, jo, për elekuensë, është e vështirë edhe t'ju krasojmë. Për në regu, pra, atëre, unë do japë kontributin tim. Unë do japë kontributin tim. Okay. Dhe nuk besoj se do të kontributi i, i vogël, por nuk mund të flasim do të parakoje, sepse gjithë shka është eksperiment. Do të shikojmë si del eksperimenti. Kur do të anisni këtë takimin me, me elektoratin dhe verbin që ju thoni, zotin Gjela? Sepse po do zi... bëjmë të, një takim të radhës, ki do të, të, të ja kërkoj unë mm -hmm. e, bashës, do bëjmë një takim të radhës me cilin të ndajmë dhe tyrat. E kemi lënë, kështë në parim, do të akoemi, do, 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 do lëmë dhe tyret, letë dhe tyret do t'i i lëmë hapur, me medjen pre prezent. E qarë, ju do fokusojnë në Tiran, kush është fokus i objektivi juaj? Po, un do, në talë kudo, do, në të gjithë kytetet, në 4-5 kytetet më dhatë dalë, nuk të mm -hmm. këtajtë. Ku do, e kam, e kam matur vetën unë, pa? e kam matur vetën në, në zjedhe tjedi. Mm -hmm. Kam bërë, Ka bërë 4-5 beteja, në djodër qar. e qarë. Avokat, e, Zotin Basha e patë si opcionin e vetëm për të bashkëpunuar për një koalicion të mundë që në e arshme, nga opcioni i Zotit Bardi, nuk, nuk ju përshtatej, nuk deshet komunikonit, nuk patët një ofert. Apo bashkimi me rrithmejlimin e pa mundëson për ju këtë gjithë? E pa mundëson, sepse janë forës... E... Anti-Amerikane? Non grata. Non grata, E zotit Berisha. S ku, ku ka fuqit do të parti non grata, me non në Shqipëri? Êshtë mm -hmm. imposibilitet absolut. Si dhe rishtë Nuk ka mundë si zonjë. Êshtë kjo është shëqëri... Shëqëria e me mm -hmm. e madhe në botë pro-Amerikane është shëqëria shqiptare e thonë Amerikanët. E kanë testuar e ta, qërë. Së mundi është do të këtu. Po sa liur hinte sepse ka të halët e veta të familjes. Nuk diti ta ta menegjante në nëngratën. Në mm -hmm. nëngratën e dhe Amerika me gjithë familje. Po, familjarisht, pa, për caktimin. Uh, me komunikimit me zotën e në Rama, keni pastur, tani ndo e shini si një kundërshtar politik, apo nuk ju kanë përshtatur për gjatë gjithë të reviteve me ndimet? Jam darë me ta. Mm -hmm. Jam darë, nuk jam harmik. Jam darë, nuk, nuk mund të bashponaj. Ok, tani jeni pozicionuar të Zotit Basha, cili që me ndimi ju e avokat për Zotin Basha? Unë atje kam qenë ma i zonjë. Për Zotin kurdo, Basha, kurdzor, e përtoj, por kemi një pëdë që, që, që është e fragmentarizuar tani, nëse në atë kohë ishte dhe Zotit Berisha, ishte në eksponent të tjerë, ishte në ato që mund të kthejmë i temi 20 të tjerë, tashme Zotit Basha ka vetëm 10. 10, si jam pak... Por, Por, cili është mendimi juaj për Lullë bashën? Si keni pari e keni par leadershipin e ti që nga në 19 shtatori, në fakt, kur vendosi për e zotit uh, Berisha, cilë e qëfar mendoni ju për Lullë bashën? A i është akt historik, uh -huh. se bëndët do të gjithë kush. Ku e gjeti forcën kuj që e bëri? Ku? E një mështetje e forët amerikane? Nuk e di. Uh -huh. Po gjeti forët, edhe e bëri. Mësë mund të esë të do të djatha me non grata në Amerikë të një. Si, nuk e kupton dhe ti gazetare, vajte 20 vjetë gazetare, që 16 vjetë. Kësa të të të? Kjo mund të jeshtë do të non grata në Amerikë, do në thënë kundër përëndimit. Së mund të do të? Bile Saliu ka në favor në qofë se basha merë pushtetin. Pse? Qërë do të favorizantë në në mes? do no të këtë më letë, dhe hynë bizetime për t'ja hekjë në ngratën. Po mm -hmm. bendoj, e ka gjithë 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 të migje, duhet vijë djathën për shtetë që t'keni benefice, të gjithë të djathët. Së mund dhe pa djathën për shtetë. shumë larkë për shtetë, 18% për kinte e sotë. Pra ndaj e pyëta, që si jeni ju optimist, që farë ju bënë ju optimist, po, që, që në 2021... Po mirë ma mua, zëtëre njeri ju, gjëtë të themi, që ka një... Flisni me fitore, do me të nëzër shkjale madhe. Ka një filozofi. Po. Po ke besim të vetja, do po? të jesht optimist. Po duen edhe 20-50 avokat të tjerë si juve që të kenë të besimin të kandidatë. Po i ka kandidatë. nata të tjerë 20-50 si unë? Te di, Partia demokratike me Melur Zimbashën nuk e një. Mor e i ka, i ka pësëja. Numra ka, numra ka. Nuk mos <laughs> ketë avokat, po numrat i ka. 74 po, i ka mërë. I ka mërë, nuk, nuk i se, se i, janë në zgjede të reja. Shukohemi se do mërë varet se sa të hafë do jemi ne mm -hmm. për të thithur uh, intelektualizmin e nivejit lartë. Oh. Kjo do jetë bisedarës me ime me, me bashkë një se kam bërë, po do të bëjë. E qartë? Mi, mi shenëzimi të Zoti Basha, këtë dy vjeqarë të largimit, të ngrirjes, të rikëthimit të ti të dërheqes, si kretari partiz demokratike, ne e kemi komentuar shumë herë së bashku uh, avokat, dhe ju keni thënë në ndrimet e tim, më kujtojt shumë një që në një nga frontlinet keni thënë që dhe lullëzim Basha do rikëthehet, dhe realisht ka qënë si se ju e keni thënë. Uh, si e keni parë ju, me qëfar emri do t'i vendosnit ju qeverisës Zotit Basha brënda partiz demokratike? Shikon të jo thëmë i ja ka një tërashgjimi në politikë, ka një tërashgjimi në pasurit, ka një tërashgjimi në familje. D'akord? A i, këtë ka tërashgjimi në partijës demokratike. Si e mori, kush e a si e a dha, saliu e Do dha. Në të djerimë realistë, ma dhe këtë dodi. U bë kërëtar partijë e këtë dhe saliu në kishtë në kërësi, qale kishtë e kishtë e kishtë e kishtë saliu. Dhe saliu e ndimojë, Të dani do kuptojemi nga një qikë. Qa ndodhë, që Saliu doli në nëngrata në Amerikë. Dhe këmë mori, mori vendimin që të hekse nga partia demokratike. Pra arsujot kjo, një minut, pra arsujot kjo thash pak më parë. Po pra, po jo pak keni qënë kritike dhe ndaj zotit bashkë, ndërësa sot po... Po edhe do jenë. Do jenë, dhe vazhdojnë një të një të një pra duke bajtu qëndrimin tuaj. Kritikizmi, zonjë, kritikizmi nuk është fyërje. Jo, për nëse e gjonë në, në mënyrën e duhet për mirëson. Kriticizmin politikë është nuk është ferje. Mm -hmm. Por që bashkimi nuk ka një program, kjo nuk diskutojë, dhe së mund tjetë ferje. Do bëtë, do program, do dhe një statut të bashkimit. Qëfar do të më përmbaj kjo statut, sepse është një kontribut i politikanëve duke njësu që nga ishë presidenti Bamir Topi, që është bashkuar të e tryezet të takimeve Por, dhe, dhe, dhe koalicionit që do të kemi, Po nga nga tjetër pra, keni edhe deri të kujtim gjuzli me, me shok, dhe më thënë. me thënë. Mi më në regu, të gjithë kanë të drejtë në tyre, sa të pranon, sa do të pranoj opinioni publik, më regu, pas do të realizojmë dhe atë gjisët e hapura, është dhe ajo. Mm -hmm. Me që do tjetë opcion i arritëshëm, kemi një herë si cili është kërështuar në vare kështetuese. Varet se qëfar do thotë thot Washingtoni. Prisni edhe për formën e zgjedhore, Dale, një minut, lutem. Ai ishte domosdoshëm se këtu nuk ka personalitet të individit në politik. Jan grup anonim. Çi diti ato grupet parlamentare janë janë grup anonim. Çfarë ata? Se kjo dohet ecë ato? Ja. Pse janë ashtu? Sepse nuk ishte me lisa të hapura, ose nuk ishte majoritari pastor. Kjo të godit një minut, kjo të konkuroni një, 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 një minut, një minut, një minut, një minut, kjo të konkuroni mund dhe ti. <gjur> ashtu, ashtu identifiko është në opinion në, në publik. Unë dhe ti, do, do, ti kundrështare, unë kundrështarja jota, do, do, do shikojmë kushtë do fitoj. Fitorja i, i të dyve ju je pika varaj në opinion në publik. Mm -hmm. Pra, unë e kërkova këta, ta e bënë bravo qoftë. Lësot të hapër a kërkojnë? Qëra ndimi keni për këtë bashkim apo marveshje që ka tashmë rrithemelimi me partinë socialiste? A me ndoni që a, ajo ngurosjen kushtetutën e Republikës Shqipëri se marveshje së 2008 mes Zotit Rama dhe Zotit Berisha vazhdojnë të, të ketë hirën e saj mbrapa, ka një vazhdimësit kësaj marveshje? Gëtë avajrë? Leta bëjnë. Po, por janë pasojat e këti sistemi që është sot, që kretari vendosë për listat, vendosë për kandidatët, si satin e vendosë në rrë. Regu me i fajnë të rrënë, nuk unë dalim nga kjo. Po, mm -hmm. ajo është në favorin tonë, është në favorin djathës ajo. Ikën e djathë andej, të, të komunistët. Po, <laughs> gjë e madhe për ne. Ikë në djathët të komunistët, sa ata mendojnë që me, me komunistët do marim pushtetin. Qafim, mm -hmm. a mundet? A mundet të marim? A mund dhe të votojnë socialistët për salihun? Si më nënë? <laughs> kjo do t'ishtë retorikën vete, pas taj. Ka daj. shumë gjera brënda. Kjo do t'ishtë ndër retorikat më. Ka shumë gjera brënda. Më të më da, ja. Ka shumë gjera e njët. Ba, ati e ka shumë gjera. Pra ndaj lëre se unë po them që gjithshka po vjenë në favorin tonë. Edhe, edhe përse tashme kemi një bashkim të rithemelimit me, me, me zotin Berisha dhe të dy së bashku kanë skaduar a fatet e një komisioni të posaqëm si që shaj i zgjedhori, me ta shmë do të dhullen në trujezat të tjera për të diskutuar dhe për të reformuar zgjedhjet. Punë e tyre, ma duhe. Por në fund ju do të bëni logaritë në këtë sistem që do ndryshen në ta si pas punëve të tyre. Zonj, sistemin e zgjithë Washingtoni, demokracinë, gardiani demokracisë tu është politika amerikane. Mm -hmm. Këte e din gjithë do në ajapi këtë të drejtë, mm. që ta qojmë një hapë më për para demokracinë, unë mendoj se po. Oke. Okay. Interesante, nëse, nëse do tjetë kështu do të qojmë, nëse do ketë levizje edhe të faktorit amerikanë, dhe da një e kishin pakten për këtë qëtësimin e situatës dhe kanë reaguar, e kanë përshëndetur, rikëthimin në normalitet. Ba. Komisionën e timore ka kërkuar në faktë rrithem e limit dhe zoti Bardi si opozit, dhe nga tetë janë këtë dhe por ka edhe atje disa letemi um, shkurtimet atyre kërkesave që kanë pasur. Mendoni që ju keni drejtuar vetë, avokat dhe komisionet të imorë, pra keni qënë edhe në, në parlament. A janë më të dobishëm parësisht të kohë ndryshojnë, sot kemi spakun, të realizimi që ka api, janë, janë në spak. A mund të hetoj parlamenti më mirë dhe të duha dhe spekën tuaj ligjor, eksperiencën tuaj, se sa vetë spaku që ka këto dosje voluminoze në duar? Po, po ka filluar spako dhe spako mm -hmm. ka filluar, ata duhet të pushojnë. Për njërë nga të po, për këtë që, pa, për sterilizimin, po. Pra që ka filluar spako, mm -hmm. nuk duhet të vazhdojnë në timin, sepse bëjën desh me ata dhe, jo, dëmtojnë parlamenti. Pse, po të asë janë profesionist për fajsin, Prit, atere, o, kur se këta janë profesionist për fajsin, i marën ata në zjerin një ashtë loje, po so, njësë s'keni a ber nga nga karakteri juridik i fajsis, ose i provës. Kjo është, pra ndaj, bën nga bimë, do të të rikjen, të lënë spakun. Të të rikjen, pra mund të kishin zgjedhur një opcion tjetër, sepse ka të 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 nuk e zgjodhen atë të tani, ata që zgjodhen, do të të rikjen se e ka fillu spaku. Marvona, më i zonë, shqytu, se nuk e dini ligjin, këta në qofë do në zjerin fajsira, pa? në qofë do në zjerin shkelje, që janë e, drejt krimit, në spak do të qonin. <gjë> e a kuptat? Do të qonin të spaku, spaku i filloj vetë. Mm -hmm. Qa nga? E kuptani ku është? Ku është nonsensi? Ku është, jo, është karakter antiroidik. Dhe më thënë, unë e kam e timin. Gjithë shka që den nga një komision, gjithë mm -hmm. shkelje që den nga një komision, një minut, që do ka... Do të denonsojat në spak. Po shpaku spak. ka filluar vetë, që do të denonsojnë ata? Në duke të si një lukë bëshe. Mi A. me qënë se të spaku avokat, sigurisht që në pritje edhe të aktivizimit tua i mësë të shumë të i politikë, dhe do t'u ndjekim. Spaku sot në fakt me dërgesen që ka bërë, nga krye bashkjakët në dhe tyrë, si që është Jorgo Goro, është vendosur të liet sot në Burg. Pse është Jorgo Goro sot në Burg? Për shkak të vedijes me procedurat? Se në besoj kënë ndjekur... Të atëhere procesin. Për një tokë falsifikim, për dokumenta, për uh, a investuesin strategjik që është uh, Artan Gaci, pra bashkëshorëti deputete socialiste, ka një zingjirë të tërtë të, të, të gjithë një gjarës që me fjalë të thjeshtë të dojë që të nëshpegonin pak për publikun, pse Jorgogoro sot është në Burg? A i është në Burg sepse ka bërë lëshime pa? të cilat shkojnë drejt korupcionit, duke qenë kretar bashkje nuk është bashki e dobët aja, është bashki shumë mm -hmm. e E dini së sa është metrë katërori atje? I trollit? <gjubi> Ajë kësa është metrë katërori trollit atje nuk është nuk është në durës metrë katërori në indërtesës. Shumë e randë atje është. është pasuri e madhe. Mm -hmm. Edhe atje do luan një kapitali madhe. Dhe naturisht që ku luar një kapital i madhë dhe kapitali. ku janë fitimet e mëdha, ndodhin gjera, tila në gjithë botën, një vetëm këtu. Mm -hmm. Atere, qëfar do, do, do ndodhi, a i ishte kërtar bashkia dhe këta e kapën me shkelje. Marë vëndë, e ka kapë spaku, nuk e ka kapur politika. E qartë, po me qënë se në thoni politika, uh, duket uh. një garë nga ato të cilat uh, Jorgo Goro me Me Fredi Bellerin, bëni në 14 maj, dhe sa duket interesant faktis se si përndjek fati i, i bashkëgarimit bënin garë për bashkin, tashme janë një garë tjetër me drejtsin janë në burg Mërë. të dy. Uh, Fredi Belleri që për 12 majnë, në fakt, bëhet gati një vit i cili për e të vendimin përfundimtar të apelit, si shini ju këtë levizje që vjen, sepse Fredi Belleri akuzon të Zotin Rama gjithkos që kjo është një vendimarje e drejtsis politike, e bërë me regji, ndërkos sot që Jorgo Goro është në burg, njësoj se e që mund të bashkëndajnë reziket një të nqeli, A është edhe për Jorgo Goron një, një drejtësi me regjin nga Edi Rama? Jo, rësojt, rësojt dëshimi ati. Pa ata e din që rrashë ashtë, ata e din kësë nuk është Rama, pa ata kanë frikën spaku. Si të thonë është Amerika, ata thonë spaku në drejton Rama. E kuptoni jo, Rama si futën për ndar kërëtare e pashkisë. Si e drejton Rama, për kundra me këtë ki bëri spaku, të regoj ki e spjusin për Ramën. është një nga, nga bashkit kresorë, dhe këj ka qenë bashkëpuntori afrët me ramën. Kretari pashkes, një minut, lutëm. Po, tre herë. Po, dalë e një minut, nashkis. një minut, për po. në hengë, s'ka rëndësi, ka qeni afert. A i arrestarët, do më thënë s'ka dhe rama me spakun, a ju, ju thujë në atyre të, të pëtës, kë thoshin e ka spakun, qëri spakun? Do më thënë, asë berish, e cili ram, e ka spakun, jo rama. Atëre dhe, edhe procesi penali, i saljutë ka fëtën nga spakun, në dyrisht, që ka që punë ka rama me to. Pra nuk ka drejtësi me regji. Uh, mirë, në fakt, uh, duket që ajo që farë ndodhë me Jorgo Gorën, shë disa syresh, po qarkullojnë po të jeza që është edhe një hakmarje që aji nuk fitoj për zgjedhjet e, e nga ana e socialistit, letri më kërë i socialistit, uh, për mos fitimin e zgjedhjet e 14 majtë. Ju e shkinit të tila, po si kur ndërë më lartë nuk ka lidhje rama me drejtësi. Jo pa, i ba, Beleri kë fitoj, uh -huh. ishte shëngu është fitimi, E sa vata e di këti, sa me vata, me nëndë vata vete Diferencë pa e vogël. Po lërë, po a gjaj që ndodhin si. Mm -hmm. Dhe pas taj, në, në një moment të caktuar, kja ty hyri shqit e votës, se beleri prandaj o arestua. Po, në kja grandë. A të nuk, a e kuptoj, shka pas një dhe ka qenë shqit e votës, po, socialistët janë shumë të, shumë të, rezervuar dhe shumë të sakt në blerje, nuk bëjmë blerja socialistët. Janë të rezervuar, në blerje votash? Jo, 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 janë të gjithë të sakt, nuk pranojnë. Pse, e di pse. Kjo e deklarat komplimentuse për të atuar në dyre dhe spakut. Dali, një minut, një minut. Po i bëni komplimente për të atuar në spakut. Po dali, ma i zonjë tani, letë të flasit tjetëri. Unë jam realist, zonjë, nuk jam njeri ki i bje fjollit. Jam realist, i një mirat, unë kam 20 vjetë jam në betej me ta. Ata së qenë kokën fare këtë të blenë votës, ata, ata e kanë, kanë një masë kompakte që fitojnë gjithë manë. Së blenë dhe kur? Si të blenë kanë votë? Ata kanë partinë e në verogjës. Ajo parti vjen dhe ka marë trajtë atë tjera, po elektorate, ajo është parti e parë këtu, nuk diskutohet. Kush merë atë, merë për shtetin. Po pse rama, pse iku nga majtas, nga djathës shkoj majtas? A e dini kështë e djathë Po, oh, me, me, me studentët e djetarit. Po, qatë dhe djetarit, ma është të vazhdoj dhe më mbrava më djatha, djatha si është djetarit. Pse shkoj këtu, së dhe din të kitë të marrën për S'kishën S'kishen lider ata, e bani e mori. Mare bani, Në fakt, më shumë a, se nuk sa nuk rëzojn, e mori... Ata nuk rëzojnë, dalë, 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 të kjarë e mjerëzit, dalë, të kjarë e mjerëzit, jo ty. Ata nuk rëzojnë, ashtë këllaj zonjë në Shkipëri. është mm -hmm. partije para jo dhe është me përqindet lartë vetë partia, nuk ka nevoj fare për lider ata. Arama i ju imponua një mënyrë ose një tjetër, për të mos tenë, mos tëmë dhe lafet të tjera, edhe e mori. Dhe akort jemi? Po të anë parti, ajo, pa unë, unë, kam për katë, tre beteja me ta, Që kam heqër unë në alidem me ta? Në alidem. Po, ishte zonë e tyre. Asë me ndonin fara, ta ke mund fitonja unë, anje. Po, po do foshatë. Ata rëzojnë rëzojn vetë me foshatë. Mm -hmm. Po Zodin... që, një minut, në, në, në Alidem po që po po. në kështë honë, ishte ministrë në atë komaj. Ishte ministrë në atë komaj. I mbrojtë e sa për i... Pra e më qarën se ka, i mbrojtë që me mbrojtë e kuj të dojtë i ishte. Në 2001 i mbrojtë e fjalla, po jo? Po, Erozova. rëzova. A e rëzova, në 2003. Po, zjetë lokale 2003, po. O, Erozova. Mërë e vënda, qërë. Zotin Basha ka ngritur uh, një pyetje, Zotin Gjela Miqen, se e njësën bashkë uh, bisedën që nga bashkëpunimi që ju do keni me Zotin Basha. A ka mundësi që Jorgo të ketë ngrën kumla pas kurizit e edhe ramës pa e ditur kërë të ketë bërë? Të ketë ngrën kumla, është kjo shpreja e famshme të që po, që të ketë bërë të korupcionet edhe të farakuzohet, pa djenin e, e kërëtarit të partisë. Po që duhet djenja e korupcionit kretarit? A jeni vetë, a se vetë? A i ka eksperiencë, a i në politikë? Që dini atë që ka vajtë, ka tre vjetë? Që atë e dëmton korupcionit që e ka pëse se di rama, rama shkët kreministrën, vajtë? Nuk e di rama se ku e survejën korupcionin këtu e? Po ti e di? Me thënë, Amerikanë. Përregur që, se ku shqe ka kapur këta? Këta e kanë kapur. Që e dirama dhe? Që t'ju <gjënjë> bëj? Po, aji nuk, nuk, sekunda, dale, a i ishte moj zonja, a i ishte kretar. Dale, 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 një minut, një minut. Një, një... një kre bashkjak tjetër që është konë në dyrët e spakute. Po, ne po, që më duhet mua, a dale, e të flasim për që është e kje hape. Po, për këtë po për. A i ishte kretar bashkje në një zonë që ata e kishën të tyren. E kanë pa zonë të tyra të i himarën si. Në një ko që ata gjithë mendojnë, gjithë ka menduar për himarën. Po, Athina nuk qanë kokën fare për minoritarët. Do vetëm i marrën. Ma kanë thënë, ma kanë thënë këta minoritarët e, e grek mua, që janë këtu, mm -hmm. nuk qanë kokën mërë, do vetëm i marën, dhe e mori. Me, e mori, po e mori me, me mori me, me belerin. Pa. Oke, okay, e mërë shumë i diskutu fakt. Me qënë se më përmëndet pak Athinën zyrtare, avokat, uh, Sa, sa e pranushme është që një shtetë bashkimit e Europian të ndërhyjt e këtë shtetë e drecisë së një vëndi së uranë? është na i vetët me e bënë, ma pse që di atë atë? Ma përse që i di përëndimartë në vejtë lartë, më mm -hmm. baka anës janë. A mund të seli pasoja, të ketë pasoja për, për integrimin, flasë, se është diskutuar ka shumë kjo vetoja, por edhe Bruxelles tash më pëllua në gurët e, e ti edhe mund të anashkaloj fare pjesën e vetos. Hyrja e Shqipëris për, për kë veto fletë, se janë në disa, për kë fletë, për cilën... Për, a, për vazhdimin e negociatave, pra për ullin në të rrësë qërë veritare, vledhin e arshme që do të bëhet. Mbledhen e kujtë me jepje se dëmë popullë. Mbledhjen, <laughs> për mbledhjen, e, e bashkë, ndërë ndër qeveritare që bëhet mes Shqipërisë edhe Bruxellit. Për negociatat, ne jemi në fazën e hapjes kapitër, tashmë, se negociatat i kemi hapër, tani, greqia mund vendosi vetën për të mosë ullër për në të rrës. Okay. A do të vendosi vetën greqia? Duk e me që ju e dinit, për pa, sigurisht pa, për, që... Kë e di e opinioni? Ne jemi, jemi në, në intervjistë? Po të ishen zyrën time po? Okay. Atere, dhe njëmë farë se të thashë është të, po jam, jam, do të qartën po, me në përinë. Po, pa tjetër, pa tjetër, ishte... Atere, atere nuk ka mundësi... Gjapsës nga na ime që nuk është prea... Nuk ka mundësi. Mm -hmm. Nuk ka mundësi për... Po, së se, se, se lë Washingtoni. Ma i zonjë, për të hyrë Shqipëria atje është është interesi madhi i rëndimit, do më thani Washingtoni. Mm -hmm. Do hyrë pa tjetër. Kus do të ndalë Greqia, do, do të dalin desh politikës amerikane, nuk ës problemi se qdo me në qfar me ndonë në Washingtoni. A e tje luon gjitha. Dijoni të themi gjë. Greqia është në Balkan. Mm -hmm. Dhe kërët njemi? Po e di ku, e di një ku është, ku është alati kresor i Amerikës në Balkan, në Balkanin për një marë. Da the në s'ka nevoj, Shqiptarët e dy shtetëve. Mm -hmm. Kosovës dhe Shqipërisë. Shqipëris. Po e dini ju që ka dy shtetë e shqiptarën në Balkanë dhe shtetën e dytë e kanë zirë e Washingtoni? Po, oh, me Bill Clintonin i në deklaratën. Regu, e më bëri. Po mirë, e dini ju që Greqia nuk e një Kosovën? Pse? Ha? Vaj? Mm -hmm. <laughs> <laughs> nuk e një pra... Po pëse po se nje, më man... një, më trego regoj arsujën, ka një arsujën politika, kise një. Pëse, se mendon se mund tjetë, tjetë reakcion sinqirë. Pse? kë ka në hava? dhe për kuj Trump dhe tjesh është bar e barabart me karakterin me karakterin e, etnik të Kosovës. Qamëria? Mm -hmm. Po a e të gjove ramën ti që foli njerë për qamërin? E mamen? Pa, pa, para dë vjetë. Para dë vjetë. Një, një, një vitë ja të të mojë, nuk e dhja a foli. Mm -hmm. Ja kërkuan. Pjotë ramën. Mirë, me që tani të... gjitha dhe... këto, një minut, lutën, të gjitha këto e kanë bërë Greqinë kësë një e Kosovën. Do thua është i do shkoj problemi dheri të qamëria, unë themë se po. Ta shikojmë. Qëkojmë se kemi dhe qështjën e detit, kemi ligjin e luftës, Janë kemi shumë, shumë qështjën e... Par pa. Për parës e shkëm dhe Kosova, kemi shumë qështjën këtu njerë, me kufirin tonë në Hugo, Në me, bërë, me, Kosova Jugo, me Greqin. Oke, mirë, avokat, pëse më në ndoni ju që nuk është shkarkuar Jorgo Goro, edhe pëse është kretarë në detyrë nga Zoti Rama, apo anasjet pas nëse doni të aushtroj pyetjen, pëse nuk u latë të betohej uh, um, Fredi Beleri? Po nuk e ka për Rama ndorë, nuk e lejë për shtetë i gjyksonë, më i zonjë? Mm -hmm. More, vërtet më ndoni ju që së paku shum, të Shumë e thotë të gjë. Dalë e ma që që thotë ma popu i thjeshtani. Ti si e popu e intelektualin vetë lartë. Mojë zonjë. Po, atë e ka, e ka arrestuar së Kështë puka rama me spakun. Ramës i marën, ramës po i marin, moj, do të bëjnë pjëtje, sa ministra i ka arestua ramës spaku, dikja? Shumë janë, janë bërur. Ministra du të janë 4-5, dikku. Që në të si, ema? Si e rëndër. Kërë bashkëjak edhe më shumë, 15 në base po, që janë me spaku. A të e që nga i ramës spaku? Deputet, gjithashtu. Deputet. A i dinë, shikoni se si janë bërur, e i stëve Një ka ndemë, vetëm sali unë ka në kraun të të tërë. Do këtë dhe ndë e do këtë, të mija, se kjo është doktrinë. E kam thënë një medja, po të thëmë dhe të ty. E kam thënë një ose dy medja. Doktrina është e Napoleon Bonapartit. Që është doktrinë ajon. Kur more për shtetin Bonaparti, ishte i majtë. Sa revolucioni francesë ishte i majtë. Edhe erdhin për shtetë, dhe do godiste korupcionin e ato, gjithë ato devimet që kishte bërë, E majta, era majtas. Era majtas. I griu ata. Nisi nga vetja pa. po. Po i ra vetës. Pastaj, atë fisnikria, te fisnikria u gzua. Pastaj, ju ora atyre i bënina. Po rregu pra. Okej, ndërpantas. Dhe këtu ata që e, e drejtojn, dalë një minutë. Edhe ata, edhe këtu ata që e drejtojnë din doktrinën, mm -hmm. din doktrinën. Në asho që rojnë të, të sa shumë të lutem, janë dorë në spak. Ata që po bëjnë këtu goditjen, din doktrinën, din doktrinën e, e Amerikanët të kësaj qështje, mm -hmm. dhe ja, e bërnë dhe ata këshu njësaj, nga majta në djatë, do vazhdoj djatës, të shikoj, më thëmë se po. Ok, të qojmë se që farë. Ja, këta të gjithë këta i ke në reshtë për një. Mm -hmm. e, tani edhe pas shpinës tuaj, keni edhe atje dosjet të dhe tjera. Pa, po të djatë ke, vetëm sali unë ka, ka dhe figura tjera që unë ishë ja, pas shpinë në stuaj. Deputet s'ka, shum... deputet nuk ka. Jo, Atom. deputet jo, po për shumë unë shohë zotin Mediu, i cili ka prej vite 7-6 tjene në gërdeci, zotin pa. Berisha, do të shohim nëse do ketë dosit tjera, sepse dherin tani në baste mund të jenë punuar shumë, por nuk është bërra nuk zhe publike. Unë po them që të të, të vërtetoj, të të vërtoj doktrinën, mm -hmm. e cile ashtë në apërnoj për apartit. Ra majtas, ra vetës, pas ta Ata që jenë drejtojnë e dinë këtë doktrinë, Jam i bindur që e din këtë doktrinë. Edhe kështu do vazhdojnë, sepse nuk ka rrugë tjetër. Dhe në zotin nuk ka të tjerë, po unë flasë si doktrina. E në qartë. Mirë, për se të ambilim këtë qështë, e për të kaluar dhe të një tjetër tem që do doja um, të mërëja opinonin tuaj avokat, mandat i olë është quar në kushtetuese për shka këtë një konflikt në in interesi për uh, investitorin strategik që është bashkëshorti i saj, um, zoti Artan Gaci, ka një diskutim që ndronë në kuvëndin e Shqipëris prej muajsh, Letër Zotë i Bardi e Zonjës Nikola, por nuk është pjesë e konferencës kryetarve, a duhet të diskutuar, a duhet hequr mandati i Zonjës Gjaqka? Cili është interpretimi që ju i bënin si pas ligjit për konfliktin e interesit? Mandati i këtë ka një gjukat. Mm -hmm. Do i këtë një gjukat në lartë. Nuk e këtë mandati në... me dëshirën të ndë. Unë të preashtoj nga grupi, së të e këtë mandatin. Kërse mandati është... E kja mandatit është... Po, që ka qenë në gjukatë kushtetuese, është rikëthyre në parlament, dhe tani duhet që parlament të amari në shqyrtim. Më pas të gërdojt parlament, kjo është faza. Gjukata, gjukata, gjukata kushtetuese, që ka vendosën? Për të rikëthyre në parlament për disa procedura me Re, ato të ndjeni. Po, A të të vazhdojni? Pa. Okay. A të të vazhdojni, proces gjukësar akoma. Po, mirë, oh. uh, me qënë se jemi avokat dhe sigurisht që doja dhe një opinion të uajnë uh, lidur me një projekt të rëndësishëm që qeveria është duke pasur në duar me Jared Kushner, me dëndrin e Donald Trump për Sazanin e kam fjallën më tani. Uh, një projekt të cili, sigurisht që nëse do të realizohet, do të ishte një një ogur shumë i edhe për turizmi në Shqipëri, sepse do të ishte një turizme militar, por, para se të shkojmë atje, Si është të bërë kjo gjë? A duhet që të kishte një garë në dërkomtare përsa ko uh, një, një, një entitet kaj që i madhë, një konglomerat kaj që i madhë, investitorës vjen për të investuar në Shqipëri, a bëhet kjo vetëm për, um, si investim politik, personal, për Zotin Rama, apo do përftëshqiparët në funditës? Pse s'ka pas garë, nuk e edhim, për mm -hmm. duhet par ligji, se ligji thot, kur nuk ka shumë, a e që e, e kërkon i parë, e fiton Okay. Po, pjëtja që ngrie tu është kjo, e hodhi në garë qeveria shqiptare? Jo, dhe të nuk kemi, është në, në shqyrtim, por u uh, një media amerikane për të azbuluar. Të lutëm, të lutëm, edhe njërë, e hodhi në garë qeveria shqiptare? Uh, Ate, jo. jo. Faktikis e hodhi në garë është, pik pjëtje, do, do të drejtojnë gjukatave të më dha? Ta shikojmë, do të keshë prova që të drejtojnë të gjukatave, për këto që thati ju. Por një gjë është atë sakë që po s'ka kërkesa, a i kërkesa e pare është kërësoria, po s'ka kërkesa të tjera. Më kuptoni? Mm -hmm. Por linë pjotja e hodhi në tregë qeveria, dale më një minutë të luta, oh. e hodhi në, në opinonin publik qeveria që ne do bëjmë këshu këtë këtu këtu, yeah. në rajko se hodhi e shkelje. Oke. Okay. Uh. Mirë. Nëse, nëse do të jetë kështu, por gjithsesi, deri të kalimin Zotit Rama, të kë dëndri i Donald Trumpit, kandidati potencial për që nësër ishë president në shtetet e bashkurat e Amerikës, që një lidhjet të tjera për të një investimi ekonomik? A ka pasat që fantazim? Dhe qëfar do fiton të Edi Rama nga nëse kjo projekt do të realizohet? Sepse, besoj ju e mba një mënd që prej 2000 mishet është tentuar që të bëhet diçka shka në, në Sazan dhe nuk kanë mundur për shkak të kushteve të vështira që janë atje. Por Rama ndjekë zgjede të Amerikë. Trump i pari, a, a kom, është i pari në Sondaget në përcini. Sondajet edhe në votinë. Do është pra që Trump i të bëhet uh, prezident. Kua di unë? Po kjo është me aferta. Kjo është përgjigja me aferte kësa që është tje. Epse atje është për para në, në përkindja. I vëdini. Po, nga votimet që e më bërë edhe pa, para pa, disa pa, javësht të martën, para pa. dyja të martave ishin votimet. Uh, mirë, le të do të shohim, mëse si do, do të shkoj edhe situata me Sazani në të të investim, por pa diskutim edhe vëmëndin do da kemi po, të gjithë në Sazani, vërë... Sazani zonjë do të kemi një parasysh që po jet mm -hmm. pa. të jetë i qetë nga antishkiptarizmi, dhe më të kompanitë që vinë këtu janë jo antishkiptarek, do të apresim ata, investimi sa zanit me, me dozat më la shumë favor të Shqipëris. Ja që presojmë që tjeti tjil pak të dhe Shqiptarët pa. të din të të shfridzojnë edhe të shiojnë nëse do tjeti tjil. Avokati shtekë në ICD o kisha në front line. A dhe unë këtë është tu, parim derit për të për shush. <laughs> Mirë kë ishte pjesa e parë në front line intervju, do të shiemi pas pak, kemi vetëm pak qaste publicitet, re këtemi me temën e dytë. Qëndronë mëne. Thank <laughs>